Zgjerojë të rrethi i pali të qeverisë shqiptare të udhequr nga Edi Rama, të cilat goditen nga ndërkomtarët. Pas kritikave të ashpra të të huajve për lirin e shprejes, korupcioni në gjdo nivel dhe krimin e organizuar, Komisioni Europiani kërkon në mënyrë të prerë qeverisë shqiptare të frenoj me njerë zbatimin e programit të pasaportës e artë, e një ure dhe si skema e shtetsisë e investitorve. Në raportin e pest, Komisioni Europiani kërkon Shqipri sa aplikojnë ndryshimet e reja në ligjin për shtetsinë duke kërcenuar qeverin Rama se avancimi në një program të til mund të qoj në pezullimin e regjimit të vizave. Ky është një shqetësimi matë për bashkimin e Europian në kuadrin e marveshje sësaj pa viza me Shqiprin. Komisioni me ndonë se nëse skemat të tila vlerësohet se e përbën një rezik në rritje për sigurin e brendshme dhe politikën publike të shteteve antare, regjimi pa viza mund të pezullohet, thuet në deklarat. Ky rekomandimi prejri Komisionit Europian vjen të kësa projekti i marinës të jateve në durës, ka filluar shqitje në apartamenteve dhe për blersit potencial të uaj në projektin Marina dhe jate e durësit, të cilë do të marin në shtecin me një liqë të veçant që pritë të miratohet. Gritja e një skeme të në shtecisë i investitorit do të ishte në kundërshti me rekomandimet e bëra në raportin e 4 si pas mekanizmi të pezullimit të vizave dhe paketës së zgjerimit 2021, thuet në raportin e Komisionit e Europian. Si pas vlerësimeve të Komisionit e Europian, një program për shtetësin e investitorit mund të shërbej për të anashkaluar procedurën e vizave me qëndrim të shkurtër të bashkimit e Europian, duke para që të rezicjet të mundshme emigracioni dhe sigurie. Komisioni e Europian ju ka bërësirje disa era autoriteteve në Shqipri që të mos nisin një skem të tilë, pasi ajo mund të qojë në përfshirje në shumë aferat të palishme, si pas parash dhe aferat të tjera të palishme. Skema e pasaportës e artë lejon të huaj të pasur që kontribuojnë financerish në Shqipri dhe plëtsojnë kërkesa specifike që të marrin në shtetsin në këtë vend. Me gjithatë, shpesh ka pasur kritika se kjo skem është një dere hapur për shumë aferat të palishme.